3, 2, 1. SpaceX nisi me sukses fluturimin e fundit testues të Starship të dielën në mëngjes, sistemi raketor më i fuqishëm i ndërtuar ndonjëherë, që në të ardhmen mund të përdoret për të transportuar njerëz në Hën dhe Mars. Ngritja e përforcuesit të raketës Super Heavy në krye të anijes kozmike Starship pa ekuipazh u realizua nga qendra e SpaceX në Boca Chica në Texas. Për herë të parë ky mision demonstrues përfshinte një përpjekje ambicioze për të manovruar përforcuesin e raketës 71 metra të lartë në një strukturë gjigande ulje, pasi ajo dogji pjesën më të madhe të karburantit dhe u shkëput nga pjesa e sipërme e Starship. Super Heavy u kap me sukses në ajër nga shkopin kinez të SpaceX, duke u rikthyer në tokë pas 7 minutash fluturimi, ndërkohë anija kozmike Starship vazhdoi të fluturonte vetë, duke përdorur 6 motorët e saj në bord, përpara se të praktikonte një manovër ulje mbi Oqeanin Indian. Rampa e nisjes dhe uljes së Super Heavy është një kull 150 metra e lartë, e pajisur me krah të mëdhenj metalik që mbyllen si pinc, të krijuar posaçërisht për të kapur raketën gjatë fluturimit dhe në zbritje të saj. Ripërdorimi i shpejtë i pjesëve të raketave konsiderohet thelbësor për qëllimin e SpaceX për të reduktuar në mënyrë drastike kohën dhe koston e dërgimit të ngarkesave ose anijeve me njerëz në orbitën e tokës dhe në hapësirë.